Regjistrimet për degën drejtimi I pyjeve kanë ecur mirë, ndërsa për drejtimin për punim druri është regjistruar deri tani gjysma e kontingjentit të nxënësve. Natyrisht që regjistrimet vazhdojnë deri në tetor dhe shpresohet të plotësohen kuotat, por është paradoks. Ndërkohë që industria e drurit është zhvilluar dhe kërkon punonjës të kualifikuar. Regjistrimet në shkollën profesionale për përgatitjen e teknikëve të drurit nuk janë aq entuziaste. Thot drejtoresha shkollës së mesme pyore Kol Margjini Shkodër Albana Leshaj. Sidomos industria e drurit në zonën tonë, në zonën e Veriut është mjaft e zhvilluar dhe nuk e kuptoj arsyen sepse këta fëmijë nuk vinë të regjistrohen në këtë shkollë, ku kjo shkollë përveç se ofron një punësim të garantuar, ka edhe një bursë për 7000 lekë të rinj që jepet për çdo nxënës për çdo muaj e cilë të regjistrohen këtu. Përveç që bursës, nxënësve që vinë nga rrethet ju ofrohet konvikti falas, ushqimi falas, edhe librat falas, përveç se edhe nxënësve tjerë që të cilët trajtohen me ndihmë ekonomike, ju jepet pjesa e librave falas për 4 vite studim. Leshaj thekson se ata që studiojnë në këtë shkollë I kanë thuajse të garantuara vendet e punës, pasi institucionet shtetërore të pyjeve ashtu dhe entet private kanë shumë nevoja. Jemi I detyruar të marrim inxhinier nga Lezhë. Madje akoma strukturat e pyjeve, institucione ndryshme janë të paplotësuara me teknik pyjesh dhe inxhinier pyjesh. Ne vetë kemi pas kërkesa për inxhinier pyjesh në këtë shkollë për mësues, sepse këta mund punojnë edhe në mësuesi dhe fatkesisht në gjithë Shkodrën nuk gjendet një inxhinier I përpunimit të drurit. Jemi detyruar e kemi rekrutuar nga Lezhë një mësuese të përpunimit të drurit. Kjo shkollë këtë vit do të ketë rreth 100 nxënës nga Shkodra dhe bashkitë e tjera të vendit, kryesisht ato të Veriut. Drejtoresha Albana Leshaj thekson se prindërit nuk duhet të hezitojnë as pak të regjistrojnë fëmijët e tyre në shkollë, pasi aftësohen për disa profesione e gjithashtu kualifikimi I tyre profesional njihet edhe nga shtetet e tjera.